Për Erjon Veliajn, Bashkia e Tiranës është lider jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon, për fuqizimin e familjeve të reja tek sa marrin shtëpitë e tyre të parë me kredi lehtësuese nga fondi lëvruar, prej Ministrisë së Financave dhe institucioni që ai drejton. Por disa llogari të thjeshta dëshmojnë se politika sociale e aplikuar nga qeveria dhe Bashkia e Tiranës nuk është as pak miqësore me çiftet e reja. Një familje re me të ardhura mesatare ka nevojë më së paku për një apartament 1+1 që të ndërtojë një jetë normale. Bolnews.al bëri një vëzhgim në faqet e internetit të agjensive imobiliare për çmimet e apartamenteve 1+1 në zonat periferike të Tiranës, pasi në qendër të kryeqytetit blerja e një banese është molle ndaluar. Nga ky vëzhgim rezultoi se shuma e subvencionuar nga qeveria dhe Bashkia e Tiranës është tërësisht e pamjaftueshme për blerjen e një apartamenti. Në zonën e Izberishtit, apartamenti 1+1 me sipërfaqe nga 60 deri në 70 metra katror variojnë nga 55.000 euro deri në 69.000 euro. Më në periferi, në kombinat, apartamentet 1+1 variojnë nga 55.000 deri në 67.000 euro. Në ekstremin tjetër të qytetit, në zonën e Freskut, një apartament minimalist për çiftet e reja varion nga 55.000 deri në 65.000 euro. Ky dyshim forcohet më tej kur vërehet se shumë familje të reja, të cilat kanë të ardhura mesatare ose mbi mesatare në përgjithshme, nuk arrin të sigurojnë një apartament për shkak edhe të kredive të buta të pamjaftueshme që lëvrohen nga Bashkia e Tiranës.